Me ligji do votohet. Nuk e di çfarë. Keni telashe për ta votuar pa debati gjithë skemin? Ne skemi telashe për ta votuar ligjin, pasi që ne kemi marrë edhe obligim, edhe qëndrojmë pas atij ligji. Ai ligji shkon në Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë dhe ai ligj do votohet. Nga shumica parlamentare, përfshi gjithë deputetët e Kosovës. Po, atëherë kjo puna procedurave. Është punë procedurave, absolutisht. Nuk ka. Të cilat ju nuk pajtoni me BDI që të votohet ose me partnerin. Nuk tham që nuk pajtohemi, tham duhet të ketë vetëm koordinim dhe është pjesë, duhet të shifen mirë procedurat, që si duhet të rrjedhë kjo seancë. Dhe asgjë tjetër.